A është momenti i dur për të bërë një video të tillë? Jo. Jo, nuk është. Megjithatë, po e bëjmë sepse e gjetëm këtë temë tepër interesante. Është tepër e thjeshtë sesa mund të mendonit, se brenda disa çasteve bota mund të ishte shkatëruar nëse dikush nuk merrte vendimin e duhur. Dhe ky, siç do shikojmë, nuk është një rast i veçuar. Gjithashtu duam t'ju bëjmë të ditur se ngjarjet lidhur me këtë material nuk janë të analizuara nga KANALIN, por janë përjetime njerëzore që do t'ju referohemi dhe fakte të bazuara në histori. Do të flasim për Bashkimin Sovjetik dhe pikërisht për Stanislav Petrov, personi që shpëtoi njerëzimin nga Holokausti Bërthamor. Kjo është historia e asaj dite që bota pothuajse u shkatërrua. Stanislav Yevgrafovich Petrov lindi më 7 shtator të vitit 1939 në Vladivostok të Rusisë. Babai i tij kishte qenë pilot luftarak gjatë luftës së dytë botërore, kurse nëna ishte infermiere. Ai studioi në Kolegjin e Lartë Radioteknik të Inxhinierisë në Kiev të Forcave Ajrore Sovjetike. Pasi u bashkua me forcat e mbrojtjes ajrore, ai u ngrit me shpejtësinë në detyrë dhe u caktua në sistemin e paralajmërimit të sulmeve të mundshme bërthamore në fillim të viteve 70. Herët në mëngjesin e 26 shtatorit të vitit 1983, nën koloneli 44 vjeçar në atë kohë, ishte në turnin e tij si oficer në detyrë në Serpukov 15, që ishte qendra sekrete komanduese dhe ndodhej jashtë Moskës. Aty ushtria sovjetike monitoronte satelitët e saj që paralajmëronin lëvizjet e Shteteve të Bashkuara. Në këtë moment, sirenat filluan të binin. Kompjuterët paralajmëruan se 5 raketa balistike ndërkontinentale të tipit Minuteman ishin lëshuar nga një bazë amerikane. Kështu, gjërat ngelet në dorë të nën kolonelit Stanislav Petrov. Për 15 sekonda, ne ishim në një gjendje shoku, kujtoi ai më vonë. Duhet të kuptonim se çfarë duhet të bënim tani. Alarmi ra gjatë një periudhe më të tensionuar të luftës së ftohtë. 3 javë më parë sovjetikët kishin rrëzuar një fluturim tregtar të Korean Airlines pasi kaloi në hapësirën ajrore sovjetike, duke vrarë të 269 personat në bord, përfshi këtu edhe një deputet nga Gjeorgjia. Presidenti Ronald Reagan kishte hedhur poshtë thirrjet për ngrirjen e garës armëve, duke e shpallur Bashkimin Sovjetik si një perandori të së keqes. Udhëheqësi sovjetik i asaj kohe, Yuri Andropov, ishte i fiksuar nga frika e një sulmi amerikan. Koloneli Petrov gjendet në një pikë kyçe në zinxhirin e vendimarrjes. Epërorët e tij në shtabin e sistemit të paralajmërimit i raportuan shtabit të përgjithshëm të ushtrisë sovjetike, i cili do të konsultohej me Andropovin për të nisur një sulm akmarrës. Pas 5 minutash të mbushura me ankth, hartat elektronike dhe ekranet popullsonin, ndërsa ai mbante një telefon në dorë dhe një radiomarse në tjetrën, duke u përpjekur të thithe rrjedhën e informacionit. Koloneli Petrov vendosi se raportet e lëshimit të raketave ishin ndoshta një alarm i rrem. Siç shpjegoi ai më vonë, ishte një vendim i marrë në parandinjën e tij, në rastin më të mirë një supozim 50-50, bazuar në mosbesimin e tij ndaj sistemeve të paralajmërimit dhe mungesës së raketave që u lëshuan. Historianët, të cilët kanë shpjeguar episodin, thonë se analiza e qetë e Koloneli Petrov ndihmoi në shmangin e katastrofës. Ndërsa sistemet kompjuterike për Balti ndryshuan alarmin e tyre nga lëshim në goditje raketore dhe këmëngulën se besueshmëria e informacionit ishte në nivelin më të lartë. Kolonel Petrov duhet të merrte një vendim se çfarë duhet të bënte. Vlerësimi i tij ishte se do të kalonin vetëm 25 minuta prej nisjes dhe më pas shpërthimi. Nuk kishte asnjë rregull për sa kohë na lejohej të mendonim përpara se të raportonim në një sulm, tha ai më vonë në një intervistë. Por ne e dinim se çdo sekond që kalonte merrte kohë të vlefshme, se leadershipi ushtarak dhe politik i Bashkimit Sovjetik duhet të informohej pavonesë. Gjithçka që më duhej të bëja ishte të kapja telefonin, të lidhesha direkt me komandantët anë të lartë, por unë nuk mund të lëvizja. Më dukej sikur isha ulur në një tigan të nxehtë. Ndërsa tensioni në qendrën komanduese po rritej dhe rreth 200 palësy u ngulitën te koloneli Petrov, ai mori vendimin të raportonte alarmin si një mosfunksionim të sistemit. Kisha një parandjenjë, nuk doja të bëja gabim, mora një vendim dhe kaq ishte. Koloneli Petrov i atriboj gjykimin që i mori si në trajnimin, ashtu edhe në intuitën e ti. A ti ishte thënë se një sulmi parë bërthamor nga Amerikanët do të vinte në formën e një sulmi dërmues. Kur njerëzit filloj një luft, ata nuk e fillojnë atë vetëm me 5 raketa, bëri të ditur ai. Për më tepër, instalimet e radarve sovjetik me bazë toksore, të cilat kërkojnë raketa që të ngrihen mbi horizont, nuk zbuluan ndonjë sulm, megjithse nuk do ta kishin bërë këtë për disa minuta pas lëshimit. Koloneli Petrov fillimisht u lavdërua për qetësinë e tij, por në një hetim që pasoi, ai u pyet pse nuk kishte regjistruar gjithçka në ditarin e tij.
sepse në njërën dorë kisha telefon dhe në tjetër radiomarsen dhe nuk kam një dorë të tretë, u përgjigja i. Për këtë, ai u qortua. Alarmi re me sa duket, u ndes kur sateliti ngatroi reflektimin e diellit nga majat e reve për një lëshim rakete. Programi kompjuterik që duhet të filtronte një informacion të tillë, duhet të rishikoje për të shmangur një gabim të ngjashëm. Petrov tha se sistemi ishte vënë në shërbim të shpejtë në përgjigje të futjes të një sistemi të ngjashëm nga Shtetet e Bashkuara. Ai tha se e dinte se nuk ishte 100% i besueshëm. Ne jemi më të mençur se kompjuterët, tha Petrov në një intervistë të vitit 2010 në revistën gjermane Der Spiegel. Në fund të fundit, njerëzit i krijuan ato. Tensionet e luftës së ftohtë vazhduan. Në nëntor të vitit 1983, NATO kreu Eble Archer 83, një stërvitje madhe ushtarake që simulonte një sulm të koordinuar bërthamor. Kjo stërvitje, krahas mbërritjes në Evropë të raketave bërthamore Pershing 2, bëri që ushtarakët në nudhëqe sovjetike të besonin se Shtetet e Bashkuara po e përdorin atë si një bulim për luftë. Sovjetikët vendosën në gatishmëri një sit ajrore në Gjermaninë Lindore dhe Poloni. Koloneli Petrov doli në pension nga Austria në vitin 1984. Ai u punësua si inxhinier i lartë në Institutin Kërkimor, që ishte krijuar në sistemin e paralajmërimit, por doli në pension për të kujdesur për gruan e tij Raisa, e cila kishte kancer. Koloneli Petrov vdiq në moshën 77 vjeçare në 19 maj të vitit 2017 në Friazino, që ishte një periferi e Moskës dhe jetonte vetëm me një pension. Vdekja e tij nuk u raportua gjërësisht në atë kohë. Konfirmimi u bë nga djali i tij Dimitri, dhe kjo sipas Karl Schumacher, një aktivist politik i cili pasi mësoi në vitin 1998 rolin e kolonel Petrov në luftën e ftohtë, udhëtoi në Rusi për të atakuar atë dhe u bë miku i tij. Shkaku i vdekjes së Petrov ishte pneumonia hipostatike. Përveç djalit Dimitrit, kolonel Petrov ka lënë vajzën e tij Elena dhe dy nipër dhe mbesa. Kolonel Petrov ishte lënë tërësisht në arres, madje në një moment ai u detyrua të kultivonte patate për të ushqyer dhe për të mbijetuar. Roli i tij në shmangin e Armagedonit bërthamor doli në dritë në vitin 1998, me botimin e kujtimeve të generalit Yuri Votichnev, pensionisti komandant i mbrojtjes raketore sovjetike. Ky libër bëri që kolonel Petrov t'i jepi një farë rëndësie. Në vitin 2006, ai udhëtoi për në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të marrë një çmim nga shoqata e qytetarëve të botës dhe në vitin 2013 ju dha çmimi i paqes në Dresden. Ai gjithashtu ishte tema një dokumentari dram të vitit 2014, Njeriu që shpëtoi botën. Nga ana tjetër, që të mos bëhemi pal, duhet të bëjmë të ditur se diçka e ngjashme kishte ndodhur edhe në Shtetet e Bashkuara. 3 vjet para ngjarjes së Stanislav Petrov, në 3 qershor të vitit 1980, autoritetet drejtuese morën një paralajmërim se Bashkimi Sovjetik kishte lëshuar një bombë bërthamore kundra tyre. Ashtu si në rastin e më përparshëm, kompjuterat e lëshimit të raketave morën paralajmërimin për një sulm bërthamor. Ndërkohë ekranet nuk paraqitën diçka të panjohur, madje edhe një motiv të qëndrueshëm sulmi. Përkundrazi, ekranet në dukje tregonin një numër rastësor të raketave sulmuese. Ekranet e sistemeve kompjuterike tregonin se ishin lëshuar dy raketa, më pas asnjë raketë dhe më pas 200 të tilla. Gjithashtu, numrat e raketave të cilat shfaqeshin në pozicione të ndryshme nuk përputheshin. Edhe pse shumë oficerë nuk e morën këtë rast shumë seriozisht, Komisioni i Vlerësimeve të Kërcënimeve u mlodh për të përcaktuar mundësinë nëse sulmi ishte real. Komisioni ekzaminoi të dhënat e përpunuara nga sistemet e paralajmërimit të alarmit dhe dolën në përfundimin se nuk kishin lëshuar raketa. Studime të mëvonshme treguan se një çip i vetëm i kompjuterit kishte shkaktuar treguesin e numrave të rastësishëm të raketave. Fatmirësisht, ashtu siç kishte thënë edhe Petrov, njerëzit janë më të zgjuar se kompjuterat. Jemi të pasigurt për të nesërmen, sidomos kur fuqitë e mëdha ndeshen sipër kokave tona. Në fund të fundit, varet se çfarë beson secili prej nesh dhe cilën anë do të mbajë në këtë përplasje. Por pasoja do të bie mbi ne, mbi njerëzit e thjeshtë. Megjithatë, fal njerëzve si Stanislav Petrov që në momentin më delikat morën vendimin e dur dhe njerëzimi mbijetoi për të parë agimin e një dite të re.